Po ditë në prekaz, ishte një sulmi koordinuar i policisë dhe ushtrisë sërbe kundër grupit të Drenicës, cili u dhiqej nga Adem Jashari, cili përbënde grupin e armatosur të Drenicës, për së syve se në atë kohë ushtria shkrimtare e Kosovës ishte organizuar në grupet armatosura të ndara në bazë të zonave të ndryshme, siç ishin krahinat, pra zona e Drenicës, zona e Llapit, zona e Dukagjinit, e zonat se cila kishin grupin e tyre të armatosur, por këto grupe vepronin në unison me njëra tjetrën, duke kryer herë veprime se cili grup tek në bazë të zonave që mbulonte, por edhe së bashku veprime të koordinuara kundër forcave të policisë dhe të ushtrisë sërbe. Dy ditë përpara, pra me datë 4, me datë 3 dhe me datë 4, forcat e UÇK-s të grupit të Drenicës, të urdhëhequra nga Adem Jashari, kishin sulmuar dy stacione policie dhe një vend qëndrim të ushtrisë sërbe të ndodhur në Drenicë dhe forcat sërbe vendosen që të ndërmë të hakmerren për këtë veprimtari të këtij grupi armatosur të ushtrishimtarëve të Kosovës, duke organizuar një operacion të madh në fshatin Prekaz, aty ku ndodhej edhe ku ishte edhe vendqendrimi familja e Adem Jasharit, dhe i cili ndodhej vendosur në 3 godina, pra në një objekt banimi prej 3 godinash, duke ndërmarrë një operacion të madh policore, them policore dhe ushtarak, pasi ishte hera e parë që pas daljes publike të UÇK-s në 97 dhe që pas veprimeve të mëhershme të ushtrishimtarëve të Kosovës para prej vitit 96 e këtej, ushtria sërbe nuk ishte përfshirë në luftime kundër forcave të ushtrishimtarëve të Kosovës. Pra deri në atë moment kishin pasur luftime midis forcave të ushtrishimtarëve të Kosovës, pra këtyre grupeve të armatosura dhe policisë sërbe, qoftë ajo speciale apo jo, dhe policisë të ardhur nga Serbia. Në këtë moment ishte era e parë që ushtria merr pjesë në këtë operacion policor, pasi operacioni u hollëhoq nga policia sërbe që ndodhej në Kosovë, po mori pjesë edhe ushtria. Kemi një luftë të babarabartë kundër një familje, pra sepse Adem Jashari ndodhej i ngujuar në këtë kompleks në cilin jetonte, me 60 anëtarë të familjes së tij, në cilin përfshihen gra, fëmijë, pleq, pra shumë pak ishin meshkuj në të. Pra 60 veta, ndërsa forcat ushtarako policore sërbe mbrinin në 6000 forca. Pra kemi një raport forcash një raport forcash 1 me 100. Pra një pjesëtar i familjes Jashari përballet me 100 forca sërbe në këtë moment. Për herë të parë kemi përdorimin e mjeteve të rënda, pra edhe të tankeve në këtë luftim. Po, sepse në informacionin që un kam të pa në çka kam lexuar kanë qenë me 2 rrethime, mos gaboj, por mund jo, ajo ka qenë me 3 rrethime, pra. 3 rrethime. Policia ka funksionuar me 3 rrethime. 2 rrethimet e para kanë qenë të drejtuara në drejtim të objektit, pra në drejtim të vendqendrimit të Adem Jasharit dhe të familjes së tij, kurse rrethimi i tretë bënte rrethimin mbrojtës për 2 rrethimet e para. Pra rrethimi i tretë nuk ka qenë me shpinë nga Adem Jashari dhe ka qenë me fytyrë nga pjesa e jashtë në rrethimit, në mënyrë që të mos lejonte asnjë pjesëtar tjetër ose grupacione të tjera të ushtrishimtarëve të Kosovës për të ardhur në ndihmë Adem Jasharit, dhe ishte e pamundur që edhe grupet edhe anëtar të tjerë, qoftë grupit Adem Jasharit që ndodheshin jashtë rrethimit, edhe pjesëtar të tjerë të ushtrishimtarëve të Kosovës, pavarësisht se tentuan për të, ishte e pamundur që të vijë në ndihmë të familjes Jashari, cila po luftonte në atë kohë kundër 6000 forcave sërbe. Një luftim i cili zgjati 3 ditë, pothuajse numri të vrarëve është i barabartë nga të dyja palë, pra edhe Adem Jashari, familja Jashari ka arritur të shkaktojë forcave sërbe 62 të vrarë dhe 10 të plagosur, kurse nga familja Jashari kemi 56 të vrarë. Pra në këtë luftë të pabarabartë me fituar, pra humbëm një luftëtar, humbëm një familje, po ju shkaktuam edhe armiku, ju shkaktuam dëme të mëdha duke treguar që jemi të aftë të luftojmë. Dhe qendresa Adem Jasharit është një qendresë e cila e ktheu atë në legjendë, pasi deri në atë pikë shumë shqiptar, e jo vetëm siç thotë ju ajo banore e Big Brother që nuk e dinte as sot se ku ndodhet Prekazi, ç'është Prekazi, po kishim edhe shqiptar të Kosovës, të cilët nuk e dinin se kush ishte Prekazi dhe nuk besonin në ushtrinë shqiptare të Kosovës që kishte dalë. Dhe kjo luftë bëri që të hiqte dhe të shkonte atë skepticizmi dhe t'i bënte të njohur të gjithë shqiptarëve në Kosovë se kush është Prekazi, kush ishte ushtria shqiptare e Kosovës, dhe tregonte se vetëm me qendresë, vetëm me këtë lloj qendresë të armatosur ne mund të shlirohemi dhe ne mund t'ja dalim ball. Pra duke hequr një herë mirë atë idenë e të shtypurit, atë idenë e argatllikut. Dhe kjo bëri edhe rritjen, kalimin nga një fazë ushtrisë shqiptare të Kosovës në fazën tjetër, pra se deri në këtë fazë si thashë neve kishim grupet armatosura të ushtrimtarëve të Kosovës dhe grupi Adem Jasharit, pra grupi i Drenicës ishte grupi i fundit i cili kishte mbetur pa u eliminuar, për arsye se
kishin eliminuar edhe grupe të tjera, ishte eliminuar grupi Llapit, grupi Pejës, edhe grupe të tjera dhe kishte mbetur vetëm ky grup pa u eliminuar nga ana e forcave serbe. Me eliminimin e këtij grupi kaluam në një fazë tjetër, në fazën e riorganizimit të ushtrisë shqiptare të Kosovës në një ushtri të rregullt çlirimtare, duke krijuar një shtab të përgjithshëm profesionist dhe duke ngritur strukturat e tjera profesioniste të ushtrisë shqiptare të Kosovës në zonë operative, në brigada dhe në batalione. Si veproi më pas UÇK-ja në fakt, nëse mund të dim pak më shumë në teren, që ky dha ky një mesazh për mobilizim akoma më shumë për të luftuar pushtimin e shtetit serb. Patjetër, deri në këtë pikë, pra siç e thash, duke qenë se ekzistonin lufta bëhej me anë të grupeve të armatosura, ato grupe të armatosura pjesëmarrja në ato grupe të armatosura në ushtrinë shqiptare të Kosovës nuk ishte masive, për arsye se grupet armatosura janë pak sektariste dhe normalisht duke qenë me grupe, grupi është njëhi sektarist nga natyra dhe grupi mbledh rreth vetes vetëm ata njerëz që antarët e grupit njohin dhe që kanë besim. Dhe për këtë arsye grupi vjen duke zgjeruar, po sidoqoftë të jetë mbetet i vogël. Ndërndari, pas kësaj ngjarje të madhe që ndodhi, automatikisht ushtria shqiptare e Kosovës u riorganizua, siç thash, dhe filloi pjesëmarrja masive në të, pra nuk u bë pjesëmarrje në bazë të njohjes personale të individëve që merrnin pjesë në ushtrinë shqiptare të Kosovës, por u bë në bazë të vullnetarizmit, pra të gjithë erdhën të paraqiteshin aty ku ndodheshin të pozicionuara ushtria shqiptare e Kosovës, në ato pika ndryshme, në ato terrene ndryshme, duke rritur kështu numrin e pjesëmarrësve të ushtrisë shqiptare të Kosovës në një numër në atë kohë, numri arriti deri në 4000 veta, pra gjatë kësaj periudhe nga marsi deri në pothuajse në Korrik kur nisi edhe ofensiva serbe kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës, numri i forcave të ushtrisë shqiptare të Kosovës në atë kohë e kalonte shifrën prej 4000 vetave. Do doja të ndaloja pak të pyesja, komandanti i cili udhëqi sulmin ndaj familjes së Jashari, mos më lë të gaboj, domethënë Goran Radoslavić në emër? Po. Komandanti që udhëqi sulmin ndaj familjes së Jashari quhet Goran Radoslavić. Dhe ajo që më bën përshtypje është që ai endet i lirë, madje ka qenë edhe pjesë e partisë presidentit serbis. Jo vetëm kaq, ai ka pseudonimin Guri për arsye se është serb i Kosovës, pra serb i Pejës. Serb i Pejës. Po, dhe është nga ata serb që e njeh dhe e flet shqipen shumë mirë, dhe pseudonimin e ka Guri dhe ajo çfarë është për të çuditur është se ky zotëria pas marrimit të luftës u caktua nga Serbia si komandant i gjandarmerisë, sepse Serbia vetëm pas marrimit të luftës në Kosovë e riorganizoi dhe e ngriti gjandarmerinë. Forcën e gjandarmerisë. Ky zotëria u bë komandant i gjandarmerisë dhe disa herë ka qenë i ftuar nga komanda e NATO-s edhe në Bruxelles e NATO dhe është edhe dekoruar dy herë nga NATO-ja për stërvitjet e përbashkëta që ka pasur me NATO-n dhe për çështjet e sigurisë të ndryshme. Pra kemi një absurditet në total, ndërkohë që po të mbazohemi vetëm mbi atë çfarë ka thënë në atë kohë administratori i Kosovës pas luftës ishte Kushner, zoti Kushner, francezi Kushner, dhe ai në një përvjetor të kësaj të tij 7-8 marsi, pra siç jemi sot, ai deklaroi që në rast se do të kishte një çmim Nobel për një sakrificë të tillë, ajo do t'i jepi vetëm kësaj familje dhe askujt tjetër. Po, është Bernard Kushner. Pra, deklaratë të tillë neve kalojmë në një vlerësim të një krimineli, qoftë edhe nga ajo NATO që luftoi kundër këtyre kriminalëve së bashku me neve. Do doja të ndalonin pak në fakt, si më pas se pati dhe pjestar dhe ju keni qenë një prej pjestarve të UÇK-s, mund nga të regoni pak si ka qenë kjo rrugëtim, si u bët pjese UÇK-s? Shko, si shta thash, në atëja shkoj ne nga Shqipëria, ishte edhe në bazë mundetare, në atëko në 98-ën, sa po në 90 qeshorë të 98-ës u themelua shtabi përgjithshëm ushtrisë shqiptare të Kosovës, pra u rithemelua shtabi, cili sepse prej marsit nuk kishim më shtab, ai shtabi që ekziston dhe shtabi kolegjal i ngritur nga këto grupet e armatosura, ishte shuar i gjithi, kishin mbetur vetëm 2-3 antarë të saj gjallë, dhe u rithemelua shtabi nga e para, dhe normalisht që me anë të njofjeve personale që kishim me persona të ndryshëm antarë të shtabi, u angazhuam, dhe pra, angazhimi nga Shqipëria shkonte me mbi bazën njofjeve personale, në 99-ën, pastaj angazhimi nga Shqipëria u bën mbi bazën vullnetare, pra gjithkush që mund të shkonte parajsë, sepse në afërsi, pothuajse në janar të në dhjetor të 98-ës, arritëm të hapim edhe pikat, një pikë stërvitore dhe një pikë të grumbullimit të forcave të UÇK-s në Kosovë, ajo në Shqipëri, ajo ishte në Kukës, në Vlanë Kukës, dhe aty pastaj kishte mundësi që edhe ata që donin të vinin në baza vullnetare, pra pa pasur njohje, mund të paraqiteshin dhe janë paraqitur aty. Po pjesa tjetër ka ardhur shumica mbi baza të njohjeve personale,
që kishim me pjesëtarë të ndryshëm të ushtrimtarëve të Kosovës ose anëtarëve të ndryshëm të shtabit të përgjithshëm të ushtrimtarëve të Kosovës. Ka pasur pengesa në atë kohë nga qeveria që drejtonte për mos të lejuar vullnetar nga Shqipëria për të bashkuar UÇK-s? Shiko, qeveria shqiptare në atë kohë pothuajse në veriun e Republikës ishte pothuajse inexistente, pra ekzistonte si institucionale, por nuk ishte një fuqi siç sepse bëhej llav 2 vjet pas 97-s, pra shteti shqiptar akoma nuk kishte marrë këmbët e tij, të cilat i kishte humbur në 97-ën. Nuk ka pasur ndonjë pengesë nga qeveria shqiptare për të pjesëmarrje në atë, nuk ka mundur të pengojë asnjë, pra shqiptarë nuk ka pasur fuqi shteti shqiptar që të pengonte askënd për të marrë pjesë në ushtrinë shqiptare të Kosovës. Nuk ka pasur fuqi, domethënë, për të ndaluar askënd. Jo, nuk ka pasur fuqi për të ndaluar askënd të shtetit shqiptar në atë kohë. Nuk arrinte të ndalonte asgjë, pra edhe armatimin që mund ta siguronim, edhe pjesëmarrje, pra shteti shqiptar me vështirësi, edhe aty ku mundohej, pra ka pasur disa raste ku individ të ndryshëm, pra shikoj, ne duhet të ndajmë shtetin shqiptar nga individët. Për arsye sepse ka pasur individ të ndryshëm me pushtet në shtetin shqiptar, të asaj kohe të cilët kanë penguar lëvizjen, kanë penguar totalisht rritjen e ushtrisë shqiptare të Kosovës, pra unë do t'ju them një rast në gusht të vitit midis marsit dhe gushtit të vitit 1998, kur ushtria shqiptare e Kosovës nisi atë bumin e voluntarizmit, në pothuajse nga prilli neve patëm rreth 1000 shqiptarë të Kosovës, kishin ardhur këtu dhe ishin vendosur në Tropoj dhe kërkonin armatimin, ne kishim mundësi t'ja jepnim, pra kërkonin armatim që të rifuteshin sërish në Kosovë, pasi neve në Serbia kishte nisur një ofensiv në fund të qershorit kundër pozicioneve të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe atëherë një person i cili në atë kohë ishte drejtori i policisë shtetit Sokol Bare dha urdhër për ndërprerjen dhe rrethimin e këtyre 1000 vetave në Tropoj, u rrethuan ta 1000 persona një javë nga policia shtetit dhe nuk u lejuan që të kalonin kufirin me armë dhe ti bashkangjiteshin ushtrisë shqiptare të Kosovës për të përballuar këtë ofensiv. Por ishte një veprim individual i një personi duke shfrytzuar postin e tij. Pra nuk kemi veprim në bazë shtetit. Pra kur themi në bazë shtetit, unë do të thosha që kryeministri merr vendim dhe jep një VKM ose mbledh ministrat e ndryshëm për çështjet e sigurisë dhe vendos marrë këtë vendim. Pra nuk kishim një vendim të tillë nga ana e shtetit, por vetëm vendime të personave për arsye tyre personale, duke shfrytzuar postin e tyre dhe pushtetin që kishte dhënë atyre që kishin në shtetin shqiptar. E kuptoj, ka qenë pjesë e individëve, por jo një urdhër shtetëror e cila del në VKM ose është një politikë. Kishte individ të ndryshëm që mund na pengonin, kishte individ të ndryshëm edhe gjatë rrugës, pra të armatimit kishte, shiko, ne qarkullonim armatim, pra mblidhim armatim në atë kohë dhe kishte shefa komisariatesh kur kanë rrugët kalon që e bllokonin armatim, pra jepnin udhë, po kur kaloje nëpër postë bllokët e policisë, nëse e mbani mend atëherë nuk e di, po gjithkusht që ka moshën time duhet ta mbaj mend që Shqipëria në çdo hyrje dhe dalje të qyteteve kishte postë bllokë policore në atë kohë, në të gjitha qytetet e Republikës së Kipris, sepse sapo kishim dalë, pra ishte 97, po 98, 99 dhe në 98-ën, aty ku nuk kishte pra zyrtar të lartë të policisë së shtetit nëpër ato postë bllokë. Sapo i thoshin postobllokut ose policisë në postobllok që i kemi, pra çfarë keni, kemi armatim për në UÇK, ata nuk na ndaloni dhe na lini testin, vetëm në rast se kishte zyrtar të lartë, individ të posaçëm, pra ata ishin detyruar të zbatonin rregulloren dhe të ndalonin, pra nuk kemi pasur, pra në këtë aspekt them që shteti nuk ka mundur, por individ të ndryshëm, për arsye të tyre të ndryshme, të cilat unë nuk mund të di dhe nuk dua t'i elaboroj fare, nuk ka bërë. Pra shteti nuk kemi pasur pengesë. Edhe nga individ, pra popullate, shumicë punojësisht të shtetit, ne kemi pasur një ndihmë masive. Individët kanë qenë të pakët që nuk mund numërohen me gishta, pra nuk përbëjnë ndonjë problem dhe nuk mund të themi që shteti shqiptar nuk ka bërë asnjë pengesë. Zoti Goxha, në fakt ju se ka dhe dëshmor të komit që janë për shembull Indrit Sara, ushtar Kavaja. Ju i keni njohur personalisht Indrit Sarën? Jo, nuk kam pasur mundësi ta njohë ndritësarën. Ndritësara ka qenë në Angli, ka ardhur direkt nga Anglia në Kosovë. Normalisht që gjatë kalimit të parë është ndaluar, pra në gjatë tentativës parë të kalimit në kukull të kufirit janë ndaluar nga policia shqiptare dhe janë rikthyer, pra sepse normalisht shikoj policia shqiptare në atë kohë do bënte një farë detyre sepse ka edhe rregulla ndërkombëtare të cilat jemi detyruar ti zbatoj. Para se neve sot mund të flasim mbi bazën e një nacionalizmi, mund të flasim mbi çdo gjëje. Në rast se shteti shqiptar nuk do të bënte asnjë, pra do të lejonte çdo kënd të kalonte ashtu, atëherë jashtë të thyer një thyerje rregulla ndërkombëtare që automatikisht e fuste Shqipërinë në një luftë me Serbinë në atë kohë, sepse
thye një rregull ndërkombëtar që lejoje një grup të armatosur ose një persona të armatosur të hynin në një territor të një shteti tjetër për të sulmuar pra. Dhe Shqipëria nga, kur kishte mundësi pra për kur bëshin gjërat publike dhe kur arriteshin kapsi këto rasti që kemi Indri Cara bashkë me pesë shokë të tij duke tentuar për të kaluar kufirin, për në Kosovë janë ndaluar nga forcat e kufirit, policisë shqiptare dhe vetëm pra janë ndaluar, janë mbajtur disa orë doktorat dhe përsëri janë lejuar të janë larguar nga ajo për të kthyer sërish në drejtim të Tiranës dhe për ta provuar përsërish pas një javë, thonë dhe kanë kaluar pas një javë, pra nuk kishim, po sido që të jetë kjo nuk është ndonjë pengesë, pra është ishte diçka që ishte detyrueshme të ndodhte normale dhe normale. Për këtë arsye nuk e kam njohur asnjëri ndritësarën, nuk kemi, pra është ndritësara, është Astrid Suli, janë shumë të cilët janë vrarë në luftime. Ka ndjen shumica që kanë ardhur, kemi pajtim Rocin e të tjerë që kanë ardhur nga jashtë, pra kanë ardhur nga Greqia, kanë ardhur nga Anglia, të nxitur nga ky antitarizmi i tyre, pra pa i nxitur, pa i detyruar askush ose pa i thirrur askush, nuk kanë pritur të thrasë kush. Po jo, nuk i kam njohur, për shkak se kanë luftuar në fronte të ndryshme. Indri Cara ka qenë pranë shtabit përgjithshëm dhe atje edhe ra në luftime në betejë në majën e Pagarushës, duke luftuar për mbrojtjen e atij territori atje kundër një ofensive, kundër ofensive serbe për kapjen e pozicioneve të shtabit përgjithshëm dhe për eliminimin, për tentativën e ushtrisë serbe për eliminimin e shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës në atë kohë. Zoti Goxha, keni pas ndonjë vështirësi ose në kujtime tuaja gjatë pjesës tuaj kur keni qenë pjesë e UÇK-së, keni përballur ndonjë vështirësi në terren, keni ndonjë kujtim që mund ta ndani me ne? Shikoj, vështirësi ka pasur gjithnjë në terren, parasysh sepse ishte një pothuajse shumica e terrenit sa herë që tentohet kalojë nga ana e Shqipërisë ose sa herë të kalojë disa pjesë, për ta thënë më ashtu. Jo çdo kalim, pjesa më e madhe e kalimit të armatimit nuk kalojë nga kufiri me Shqipërinë, pra kalojë një pakicë e këtij armatimi për nevojat ndryshme që ishin në kufi, për arsye se zona e kufirit të Kosovës me Shqipërinë ishte pothuajse duke nisur nga janari vitit 90, nga dhjetori vitit 98 ishte shpopulluar, për arsye se serbët e kishin shpopulluar atë territor dhe ishte pa banor dhe ishte pak e vështirë për të depërtuar në atë territor deri në rrugën nacionale që lidhte pejen me Prizrenin, ku prej aty pastaj mund të shpërndaje armatimin në disa zona tjera dhe kryesisht pjesa më e madhe e armatimit lëviste nëpërmjet zonës së Dragashit, pra në kufi dhe zonës së Maqedonisë. Pra nga Maqedonia shumicën e armatimit e kalonim në drejtim të Kosovës, pasi ishte edhe më lehtë, edhe zona ishte më e popullsuar, edhe nuk kishte një përqendrim ngaqë të madh të forcave serbe. Lëvizjet pra bëheshin në të dyja ato, kryesisht kurse njerëzit e ndryshëm të shtabit të përgjithshëm, pra antarët e shtabit të përgjithshëm dhe figurat lartë të shqiptarëve të Kosovës, gjithë një kalimin e bënin nga Maqedonia dhe nuk e bënim kalimin nga kufiri me Shqipërinë e Kosovës, për arsye se ishte edhe një kufi i cili ishte vazhdimësisht në luftime, pra kishim gjatë gjithë kohës luftime dhe ishte pjesa e kufirit ku kemi pasur edhe sasinë e dëshmorëve më të mëdhej të rënë nga kjo nga pjesëtarët e Republikës së Shqipërisë, duke tentuar për të kaluar armatim, për të kaluar njerëz, për të kaluar logjistikën e këto tjera. Kemi pasur raste kur ka qenë, unë mbaj mend ka qenë një për të çuar dikë, pra do të çonim disa persona që kishin ardhur, duhet t'i fusnim brenda dhe ishte një dimër i madh. Prej asaj kohe, me thënë realitet, nuk kam parë një dimër aq të madh si atëherë deri më sot. Gjatë gjithë kohës ishte borë, gjatë gjithë kohës binte borë, ishte suferin për të rrugë. Dhe u ndërfusi, humbi rrugën. Për një moment normalisht ai që dinte rrugën humbi rrugën dhe jemi dashur të sillim dy herë rreth një kodre derisa dikush e dalloi që dhe na u desh të qëndroni me disa minuta, pra dhe të ekspozoheshim në këtë kalim. Po edhe pse u ekspozuam dhe ram në kontakte me forcat serbe, sërish duke shpëtzuar terren, duke shpëtzuar këtë kohën e keqe, arritëm të shkëputeshim, pasi edhe ne ju humbëm atyre, po edhe ata na humbën neve, pra nuk ishte se ishte ndonjë aftësi e madhe nga na jon, po thjesht duke shpëtzuar këtë lloj. Pra kishte të tilla tensione, të cilat më pas, kur i kaloje, ktheheshin edhe, si të themon, në çështje humori, se mundësia se si humëm rrugën, si arritëm të shkëputeshim ose të binim kontakt. Si e shikoni, si po punojnë të dy qeveritë, si ajo e Shqipërisë dhe ajo e Kosovës, po mundohen që ta informojnë shqiptarët dhe qytetarët në mbar botën që çfarë masakre ndodhi atë ditë, si ju duken këto politikat, apo po mundohen që ta lënë e heshtë si ngjarje, se në fakt është e dhimbshme për ne si kom që të tilla ngjarje të bëjnë më shumë bujë nga Big Brotherit se sa vetë vepra, kur kanë ardhur edhe njerëz nga ndërkombëtar, të cilët
kam vlerësuar dhe është një sakrific dhe një vepër për sublim që nuk e gjen asnjë në asnjë vend tjetër, të paktën do thoja, dhe nëse ne e paralizojmë bashkë me Ukrainën që po ndodhet përballë një pushtimi dhe sot Ukraina ka nevojë për jashtë e saj për të bërë një vepër akoma më të madhe dhe për të përfituar pavarësi. Por ndërkohë në Kosovë dhe në Shqipëri duket që politika nuk e ka shumë fokusin te këto ngjarje. Si shikoni? Unë nuk shoh që politika, si në Kosovë, si në Shqipëri, nuk është e fokusuar të këto ngjarje. Ajo i shfrytëzon këto ngjarje për interesin e saj politik, pra sa herë që vjen data e këtyre ngjarjeve, i shef ta politikanët tanë, andej edhe këtej, ose duke bërë vizita në varrezat e jashareve, ose duke folur për ta, pra është thjesht një hipokrizi e rastit, dhe të tentojmë të përfitojmë diçka nga kjo, nga nacionalizmi dhe patriotizmi këtyre njerëzve. Unë do thosha që neve kemi ardhur në pikën që sot ne kemi 500 vjet, pra neve kemi vetëm një hero kombëtar, që para 500 vjetëve i shpallur para 10 viteve. Dhe neve kemi nevojë për heronj të tjerë kombëtar, para se nuk mund të mbetem vetëm te një i cili ka luftuar para 500 viteve kundër turqëve. Dakor, po tashin ne kemi pasur luftra të tjera. Dhe unë mendoj se Adem Jashari i përket kategorisë atyre njerëzve cili duhet shpallur hero kombëtar, dhe kjo do të bënte do të sillte në rast se shteti i Republikës Shqipërisë, pra Shqipëria ka këtë mundësi ta shpallë Adem Jasharin hero kombëtar, pra me të gjitha mundësitë që ka historike, politike, me kuvendim, sepse është shtet që njihet edhe në OKB, pra në rast se ne e shpallim Adem Jasharin hero kombëtar, ne është një hap drejt atij bashkimit, është një hap drejt asaj sakrificës sublime të Adem Jasharit dhe të familjes së tij për atë që luftoi, pra për një Shqipëri të bashkuar. Dhe emri i tij do të mbetet gjallë në rast se shpallim Adem Jasharin hero kombëtar, pra nuk do të ta kemi atë vetëm në rastin e 7-8 marsit, po do ta kemi atë në të gjithë periudhën në cilën ne jetojmë, dhe brezat tanë do të mbeten, dhe atëherë edhe njerëzit ata që thoni u të Brig Badrit do ta marrin vesh se kush ishte, se çfarë ishte përkazi dhe çfarë ishte Adem Jashari. Vetëm kjo do të bënte që të mbetej në histori, për arsye se edhe ne që kemi qenë atë, normalisht që dikur do të ikim nga kjo botë. Dhe atëherë kush do të mbetet i kujtojmë? Pra edhe këto data do të shuhen, duke ikur ata që kanë luftuar do të shuhen edhe këto data. Gradualisht, prandaj për mos të shuar këto data, e rëndësishme është dhe duhej dhe duhet bërë dhe duhet shpallur, unë mendoj që duhet marrë një iniciativë, nuk e di se kush mund ta marrë këtë iniciativë, pra institucionet vetë, që Adem Jashari të shpallat hero kombëtar për arsye se është hero kombëtar me atë që ka bërë. Kjo në fakt është një mesazh i durr, në fakt duhet ta dëgjojnë institucionet, jo vetëm ta dëgjojnë, por t'u bjerë si këmban. Nuk e di të keni diçka tjetër për të shtuar rreth kësaj ngjarje, zoti Goxhaj, apo i e zaurua të gjitha? Unë nuk di të them në rast se ju keni ndonjë pyetje, jo, më thoni. Jo, doja mos ndani ndonjë moment e cila ka ngelet në kujtesën tuaj, për shembull kur keni qenë ose ndonjë koleg tuaj diçka. Po mund t'ju them një interesante. Kemi qenë pak parë se të fillon të operacioni Shigjeta në Pashtrik, kemi qenë në Caan Kukse të bashku me disa kolegë të tjerë, duke bërë rekonicionin e terrenit, dhe kam qenë atë kohë së bashku me një shok ton të UÇK-s, i cili vdiq para disa ditësh, dhe për këtë arsye Agron Haredinaj, ai vdiq nga sëmundja e kancerit, pra, po një bashkëluftar i UÇK-s, kemi qenë me të, kam qenë unë, Dritan Dyrmishi, Agron Haredinaj, edhe kanë qenë edhe dy persona të tjerë, dhe kemi qenë në mëngjes mbi Caan, duke parë terren, për të vëzhguar terrenin dhe për të parë se duhet të vinin forcat e tjera të përqendroheshin. Dhe në atë kohë Agroni ishte një person që mbante, shikoj, në atë kohë aparatet fotografike kanë qenë të pakta dhe kanë qenë gjerrall, pra nuk është si sot, nuk kishim telefonat celular siç janë sot, pra nuk kishte. Dhe aparatet fotografike ishin me ato me film, pra jo aparatet fotografike kështu digjitale. Ato digjitale ishin të pakta. Dhe Agroni ishte një person që mbante një aparat fotografik dhe gjithnjë ishte idenë që kudo që të mbledheshim të bënte fotografi, dhe duke tentuar të bënim një fotografi, pra dëshiroi të bënte një fotografi me neve. Në atë kohë filloi bombardimi nga forcat e serbe në mëngjes me anë të mortajave. Dhe u desh televizionin për aty, pra nuk arritëm të bënim dhe të iknim, dhe kur iknim për të ustrehuar diku për gjetur ustrehim, shokët nga Smolnin thoshin: "Agron, po tash ti bën një fotografi e tonë se ashtu." Pra ka pasur edhe këto çaste lufta që se si do të kalojë. Ju doni të bëni foto, por bombardimet nuk ju linin. Vazhdonim me fjalë, pavarësisht se ishte në rrezik, po në të jetës ishte jepni mundoheshin të ta merrnim edhe me të qeshur edhe me sportivitet, për arsye se nuk mund marrë çdo gjë, pra me disfatizëm që obo, po nisim bombardimet, po na vëmë çfarë do bëjmë. Pra, ishte normale. Do të them, dikur kthej në diçka normale. Ajo që duket sot shihet si ajo normale, po kur je brenda saj, ajo bëhet në normale.
janë kujtime në fakt që duhen mbajtur mend dhe nuk duhen harruar kur, si nuk duhet harruar e shkuara jon dhe të ndërtojmë të njohim të tashmen dhe të ndërtojmë për të ardhmen. Zoti Goxha, unë ju falenderoj që ishit me mua në këtë intervistë. Ju falenderoj edhe juve për intervistën. Ishim me Zotin Goxhaj, unë do doja ta mbyllja edhe një herë me poezinë e poetit patriot Lefter Çipës. Nga kjo baltek saj toke, me një grusht e shtrydhe fort, pika gjaku do kulloj, luftën e madhe tregon. Kemi derdhur gjak me ok, daj lulzon kjo tokë sot. Daj lulzon kjo tokë sot, sepse sakrifica e të parve tan, sakrifica sublime për liri, dhe sakrifica atyre cilët na ka dhenë pavarësi dhe liri, nuk duhet harruar kur. Nuk duhet harruar kur që Shqipëria ka pasur njerëz që kanë luftuar me gjak dhe me pen, me push dhe me pen, do të thoja, dhe për këtë arsye ne nuk duhet t'i harrojmë kur, por duhet t'i kujtojmë dhe nuk duhet t'i harrojmë kur të shkuar nga kemi ardhur të tashme se ku jemi dhe ku do të shkojmë e cila është më e rëndësishme dhe është e ardhmja e Shqipërisë. Nga unë Ermal Peçi, faleminderit, mirupafshim.